duhet të them këtu që Edi Rama dhe tentakulat e George Soros kanë montuar një fushat të tërë të basi kanë humbur në shumë në etapa në këtë betejë, kanë montuar një fushat të tërë kundër Sali Berishës me paragjykime, trillime e tjerë e tjerë. Cilat janë këto, për shembull? Dalin me tezën se këte nuk e voton, Berishë nuk e voton elektorati gri. Në një kohë që unë po përpunoj platformën më bindëse për elektoratin gri. Dhe kur ata e shofin se kjo është plotësisht e mundshme, atëherë dalin me tezën se nuk e mund dot Edi Ramën. Pa mund të bëj një pyetje unë ju. Kush e ka mundur Edi Ramën në Shqipëri? Edi Ramën e ka mundur dy herë Sali Berisha. Kush i ka mundur socialistët në Shqipëri? Prit, nëse unë po flasë faktet, kush i ka mundur socialistët në Shqipëri? Unë po flasë se a ishte kryetar i Partisë Socialiste në 2011. Ishte kryetar i Partisë Socialiste. Kush e ka mundur socialistët? Në 92-shin, në 96-ën, në 8-orët 96, po dhe në 2001-shin logoja e PD-s ishte 22% krahasuar me 21% Partisë Socialiste. Në 2005-ën, në 2009-ën, në 2011-ën, në 2007-ën, si total. Pra, në qoftë se ka një njeri që ka trashëgimin e mundjes së Edi Ramës, është Sali Berisha. Është Sali Berisha. Po të keni ndonjë tjetër thoni. Pra, të gjitha këto janë thjesht paralajmërime se unë do të fitoj. Ne do fitoj. Partia Demokratike do fitoj. Se unë jam, po bëjmë gjithçka për Partinë Demokratike dhe për shqiptarë. E kam thënë dhe e them prapë. Shqiptarët nuk meritojnë kur një regjim si Edi Ramës. Ndaj dhe, ju lutëm mos bini viktim e kësaj propagande që montohet nga Edi Rama dhe tentakulat e George Sorosit kundër Sali Berishës.